Thonë që 10.000 lekë, pa di unë. Po më përpara sa keni paguar? 7. Ne na meni, po meni atë qenë atë që Gjerdisa shikon me atë e shikon me helikopter e shikon urën atje. Atje ti bjerë do një ataj në shkumbin ti 10 temet. Shiko, zotri. Ju për dy persona ju duhet të paguani 20. Është një kosto e shtuar kjo për ju. Rritën çmime nuk zbën rrugës, zbën atë vjedhin vetëm kjo qeveri me se çka vjedhë kjo s'ka vjedhë donjëherë s'ka vjedhë kombi, s'e vjedhë kombi. Por afërsisht I bie që të paguani një bilet më tepër për dy persona, se jeni burrë grua. Po. Sa shpesh e bëni këtë rrugë? Po ne bëjmë fëmijët e djalit atë. Shpesh e bëjmë. Edhe bëjmë një në muaj rrugë bëjmë. Ne bëni këtë rrugë një në muaj. Është e vështirë për ju kjo situatë? Po si s'është? Unë pa punë, ai pensionist. Si s'është e vështirë? Sa është rritur bileta? Sa? Po ja të shikojmë sa do na marri sot. Se di me sot. Thon 10.000. Sa është? 10.000. Ju më përpara sa keni paguar? 7. Ne bënim 14, tash do ta bëjmë 20 e sa I vete, 20. 20 I bie 3. Një njeri më shumë. Ora është puna se hajde se tash I bie më gjatë. Po do bëhet tende mbetë 10 ajo se çu bën. Se di. Ju keni frikë se mos këto çmime mbeten? Po, këto çmime mbeten, po. Edhe pasi të hapet rruga tjetër. Po kështu se më përpara e kemi paguar 5.000 vajt, miq, çmimet janë rritur. Si do qoftë. Është kotë, nuk na pyet këtë gjëra. Mire keni, ju falenderoj që kujdesoj. Gjatë në shit. Edhe aty ndoshta si del me ka të drejtë, edhe se jo nafta jo. Nuk po them. Po që për të arrijë me 70.000 lekë pension nuk ka arrijë nëse. Po keni frikë se mos këto çmime mbeten të pandryshuara edhe kur të hapet rruga? Po mori nuk e kthejnë me ata. Po mori vazhdo më di. Ju jeni shofer? Jam shofer autobus. Si shofer autobusi, rruga Maliq-Gramsh. Rruga Maliq-Gramsh është, nuk e di, po shumë e keq. Në çdo vend të rrezikon jetë. Në çdo vend. Dhe aty ku duket e mirë, është malorja e pabesueshme edhe disheza e pabesueshme. Ku keni qenë për herë të fundit? Mbrëm u ktheva që nga Tirana. Se isha në një vdekje familjare dhe 5 orë. 5 orë. Tiranë Maliq. Qofse do të ikësh që të jesh I sigurt se Tiranë Korç? Mund vej pese në 25 e gjysmë. Po do të ikësh normalisht. Se nuk ikën dot. Rruga është skandaloze. Tarifat kanë ndryshuar, që me ndryshimin e itinerarit, tarifat kanë ndryshuar tashmë. Në qoftë se deri dje, një qytetar udhëtonte nga Korça drejt Tiranës me 7.000 lekë biletën, sot udhëton me 10.000 lekë biletën. Në atë rrugë, se do duket sikur ja ky është shofere, do të ndihmoj kolegët ose më the të thash. Po them, vije në kthim kam bërë 2 goma që isha me makinën time. Dëmtohet mjeti. Po për vetë qytetarin? Për qytetarin është bare rend, normalisht. Për qytetarin është bare rend, po si tham, se kush punon për familjen e tij. Mendoni se çmimet do mbeten të pandryshuara edhe nëse rregullohet? Jo, do ndryshojnë çmimet. Nuk e di se besoj të riqëndrojnë kjo që u sot për një javë ose për një ditë ose për sa do zgjas.